të shtunën me takimin vllaznimi Kastrioti, i cili zhvillohet për orës 18 në palestrën e sportëve Shaninushi në Gjakov, hapet gjiroja 13 e elitës së handbollit kosovar konkurrencë meshkujve. Bazuar në palet tjera rivale, formës aktuale të skuadrave dhe pozitën në tabelën e klasifikimit, ky duel me repitetin e kryendeshjes. Vllaznimi pozicionohet i 6-ti me 10 pikë të tubura, ndërsa Kastrioti është i 3-ti me 16 pikë. Gjakovarët kanë një përparësi të lehtë për faktin se luajnë në terrenin e tyre dhe do të bëjnë përpjekje që këtë ta shfrytëzojnë maksimalisht për rezultat të favorshëm. Nga ana tjetër, Ferizajasit kanë synime të qarta që me fitore ta mbajnë pozitën aktuale, pasi që në hap janë të ndjekur nga Trepsha, që është e katërta me pikë të njëjta. Ndaj edhe ky fakt bën që të shpresohet se ndeshja do t'i kënaqë të pranishmit në palestër, të cilët do të jenë në kryendeshjen vllaznimi Kastrioti. Nëse për orës 18:30 minuta drita në gjiran pret Trepçën e favorizuar. Nikoqirët kanë shumë pak gjasa për të fituar ndonjë pikë në këtë ballafaqim, dhe sipas të gjithave gjasave drita duhet të pret ndonjë ndeshje tjetër për ta fituar një pikë ose pikët e para në këtë edicion, pasi që kjo skuadrë është e fundit pa pikë. Dy ndeshje tjera në program janë të shtunën për orës 19:00 Drenica Prishtina, përkatësisht Llapi e Vushtria. Nuk ka dilemë se në përballjen e parë Prishtina është favorite. Kryeqytetasit aktualisht mbajnë vendin e dytë në renditje dhe e vetmja skuadra e cila rrezikon seriozisht besën lidere për vazhdimin e kampionatit. Takim tjetër që në program është nesër prej orës 19:00 është ndërmjet Llapit e Vushtrisë. Llapianët janë të parafundit me 6 pikë, ndërsa Vushtria mban mesin e tabelës me 19 pikë. Ndonse në këtë ballafaqim nuk mund të thuhet se ka favorit absolut, ekzistojnë gjasa reale për lojë të fortë dhe të luftuar deri në fund për rezultat. Llapi do të bëjë përpjekje që me fitore eventuale të ikë vendit e parafundit në tabelë për të ndryruar me Prizrenin, i cili ka punë shumë të vështirë me Besa Famgaz. Është pikrisht kjo ndeshje që përmbyll këtë xhiro ditën e dielë. Prizreni Besa Famgaz e pritshme krejtësisht është që shqipianët të kalojnë pa ndonjë problem këtë pengesë për të vazhduar që t'i udhëheqin edhe më tej skuadrat tona elite. Kjo ndeshje zhvillohet në palestrën e sporteve SZI Suroj në Prizren për orës 18:00. Këto janë palet rivale të xhiros së 13, Vllaznimi Kastrioti, Drita Trepça, Llapi Vushtria, Drenica Prishtina dhe Prizreni Besa Famgaz.